Bashkimi Evropian nuk po i bën presion Agim Batirit e Goran Rakit që të nënshkruajnë memorandumin për përcaktimin e vijave administrative në mes të Mitrovicës Jugore dhe asaj veriore. Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë ka shpjeguar për Tribuna Channel se në takimet e përbashkëta që kanë pasur me krerët e komunave, përveç që kanë marrë qëndrimet e tyre, nuk u kanë përcjellë mesazhe kërcënuese, as nuk kanë vënë kushte palëve që të nënshkruajnë memorandumin. Një përfaqësues i zyrës ka marrë pjesë në një takim pune të rregullt të organizuar nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor javën e kaluar, ku të pranishëm ishin edhe kryetari Batiri dhe kryetari Rakiç. BE-i nuk përcjell mesazhe kërcënuese, as nuk ka kompetenca të kurzoj palët, sqarohen për televizionin nga zyra e përfaqësuesit të lartë të BE-is në vend. Mospërcaktimi i kufirit komunal ka bërë që mos të fillojë rivitalizimi i urës së Iprit. Projekti paraprakt të përfundonte deri në fund të këtij muaji. Në BE-i thonë se progresi në rivitalizimin e urës mbi lumin Ibër varet nga angazhimi konstruktiv dhe vullneti të dyja palëve. BE-i në rolin e saj si lehtësues punon me palët në mënyrë që ata të zbatojnë atë që është rënë dakord, duke quar në zgjidhje të qëndrueshme, thuhet në emailin e përcjell televizionit. Por në qeverinë e Kosovës thonë se Serbia po e pengon heqjen e barikadës mbi lumin Ibër, duke e konsideruar këtë si çështje politike. Serbia, në fakt, edhe pse ka nënshkruar marrëveshjen, ende nuk është e gatshme që të shoh që Mitrovica u bashku. Kjo besoj që gabimet janë Serbisë, sepse ja u ka i kriju iluzionet sërbe të asaj pjese. Rivitalizimi i urës që ndanë Mitrovicën në dysh ishte para par me marveshin e arritur vitin e kaluar, mes Prishtinës e Beogradit, e që hynte në grupin e 4 marveshjeve të rëndësishme, të cilat ende nuk po gjenjë zbatimin e duhur.